Qendra Kulturore e Fëmijëve Gjergj-Laca Ajlezhë në bashkëpunim me Bibliotekën Gjergj-Fishta realizuan një takim letrar të titulluar Fëmijët dhe Libri. Ky aktivitet kishte si qëllim edukimin e fëmijëve me dashurinë për leximin dhe librin artistik. Fëmijët me mënyrën e tyre origjinale të rrëfimit letrar, ndërsa fëmijët e tjerë vizatonin, treguan subjekte të librave të lexuar, duke dhënë ide e mesazhe aktuale që përshtaten me moshën e tyre. Unë sot kam qetëruar një libër të Jerni Sipër, që ka titullin Janë kishte lindje të stidon. Për mbajtje, gjithçka duke gati për darkën e familje të stidon. Por çprak i pabesueshëm krishtlindjes po i vinë të stidon e Jerni Sipër. Gjitha pikturat u gëzuan. Dhe kur pa të veten që kishte hipur mbi baloshin, u çmend fare. Dhe i thot din pakut që ta heqesh, ose nuk du të marrë ma për gja. Gjordani ishte shumë i mirë në vizatim, kështu që ai donte të shkonte të një shkollë vizatimit, por pasi e dërguan të kjo shkollë, ai mori vesh se miqësia është shumë e shtrenjtë dhe nuk duhet të ketë atizëm askund në botë. Në qiell doli frekacakët nuk ju takon drim, ju takon drimave. Ju frynë pendët, qafa saj e hollë ngrit lartë dhe nga thelbi i zemrës thamës dhe të fortë. Kjo mënyrë e organizimit të aktiviteteve të tilla që edukojnë tek fëmijët dashurinë për librin, pikturën, këngën dhe muzikën, Qendra Kulturore e Fëmijëve Gjergj-Lacaj po i kthen në një traditë të bukur e mjaft tërheqëse për këto mosha.